dy komedi nga Prishtina do të ngjiten për dy net rresht në skenën e teatrit kombëtar në kryeqytet. Në datat 22 dhe 23 qershor, trupa e teatrit Dodona dhe teatri Babës me shfaqjet Sonte jam vetëm dhe Killing Me Softly do të kërkojnë duartrokitjet e publikut të Tiranës. Regjizori Enver Petrovci ka përzgjedhur si protagoniste të shfaqjes Sonte jam vetëm aktoren Jada Saliasi, e cila ka fituar simpatinë e publikut gjatë muajve të fundit në garën e saj mes VIP-ave të spektaklit madhështor të Vallëzimit Dancing with the Stars Albania 3, ekskluzivitet i platformës String dhe Vision Plus. Ky është një produksion i cili ka bashkuar si thuaç dy botët mes Shqipërisë dhe Kosovës, duke qenë se aktorët që kanë përkrahas nga Kosova ndërsa unë nga Shqipëria. Shfaqja Sonte jam vetëm është një shfaqje e cila ka në bazë vetminë. Çdo njëri nga neve na ka ndodhur ndonjëherë të jemi vetëm, e cila është ajo mënyrë për ta anashkaluar vetminë dhe për të bërë atë për të bërë dikë pjesë të vetmisë tonë dhe të mund ta kalojmë atë vetmi. Nuk ka diçka komplikime regjisoriale, më shumë ka lojë aktorëve. Edhe shfaqja Killing Me Softly, që është punuar prej një regjisori të bosh janë Shqipëri, janë shumë pak njohur këta regjisor. Admir Glamoç është një emër shumë i njohur në Jugosllavi. Komedia e dytë që do të ngjitet në skenën e teatrit kombëtar në kryeqytet, Killing Me Softly, i përket autorit Aldo Nikolaj dhe vjen me regji të boshnjakut Admir Glamoçak. Aktorët Xheljane Turbunja dhe Veton Osmani tregojnë birolet e tyre, ndërkohë që Ilir Tafa, i cili luan edhe në këtë shfaqje, rrëfen se suksesi për këtë pjesë është i garantuar sa herë që ajo ngjitet në skenë. Kisha preferuar të shisohet shfaqja Killing Me Softly, sidomos njerëzve të martuar. Po jo, gruaja e cila lirisht mund të them se është çmendur, është fiksuar pas saj që me burrat që ajo është në lidhje, domosdo duhet ta duan, ose po që se nuk e duan, ata duhet të vdesin. Edhe është një komedi shumë e mirë, besoj që do t'ju pëlqejë gjithëve. Në Sarajevo ka shumë teatra. Në momentin që ka krizë për publik, inskenohet kjo shfaqje. Çuditërisht, edhe nëse inskenohet 7 herë në javë, kjo shfaqje është publik gjithë. Të dyja pjesët vendosin në qendër të vëmendjes marrëdhëniet në çift dhe problemet e lidhjeve në krizë, me aktet që vijnë duke precipituar deri në situata tragjikomike. Komedia Sonte jam vetëm ka qenë premiera e fundit e teatrit të Babës, të drejtuar nga Enver Petrovci, pas mbylljes së dyerve të këtij institucioni për mungesë fondesh dhe projektesh artistike. Kjo pjesë është vënë edhe më parë në Tiranë në teatrin e Metropolit, ku publiku dhe kritika e kanë pritur mjaft mirë. Ndërkaq shfaqja e teatrit Dodona mbetet për të përballur me publikun e Tiranës. Ndonse siç pohojnë aktorët, ajo është testuar me sukses për gati 3 dekada në skenat e Jugosllavisë.